imam Ebu Hanife, imam Shafiu, imam Maliku, imam Ahmedi, ulemat ma vonë të cilët kanë vdek ndoshta 1000 e pak vite, kanë vdek në atë ko, ndërsa janë gjallë edhe derin këtë ko. Derin këtë ko, mirë po në këtë ko, sa vlerësohet dituria dhe sa vlerësohen dietarët. Në këtë kohë që ne jetojmë dhe në këtë kohë që vlerësohen gjëra të kota, gjëra banale, të cilat nuk kanë ndoshta asnjë vlerë. Dhe nëse ju bëhet pyetje njerëzve për këngëtarët, për artistat, për sportistat dhe i sheh që trit, edhe trejat, edhe fëmijët kanë njohuri shumë më shumë për ata se sa për ata të cilët ne përcjellin fejnë Allahut Azza wa Jalla. Dhe sot një këngë e nxjerr një këngëtar dhe bëhet hit dhe e dëgjon nga gjitha anët. Një videoklip e ban një këngëtare dhe ta nxjerrin gjitha mediat. Një gjë e kotë ndodh në botë dhe bëhet top tema në rrjetet sociale. Një gol e jep një sportist atë një futbollist prej disa metrave sado që të jetë ajo larg, dhe bëhet tema kryesore e 24 orëve, ndoshta edhe ma shumë. Pse? A diçka ka bo, ka dhon gol prej ku e disa metrave. Dhe gjërat kota, çka ka ndodh? Çka ka ndodh? Çka ja ka pa hajrin? Jo umeti islam, jo musliman, bota në përgjithësi edhe ata që janë musliman, qfar dobije kam prej kësaj që nëse ti e jep një gol prej 100 metrave, çka pastaj? Aj topi, plastik, ka hi në një rjet edhe u kry dhe aj i merë milionat. Pastaj hajri, ajo dobija e madhe për neve ku mbetet. Mirë po gjërat kota të cilat bënd të mdhaja dhe bënd të rëndësishme dhe njerë ju kushtojnë rëndësi. Ndërsa dietar i cili sakrifikon me jetë, sakrifikon me familje, sakrifikon me pasuri, sakrifikon me çdo gjë, bëhet dietar i madh i hadithit, i cili i shërben umetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e di Kur'anin përmendsh, e di librin e Imam Buhariut, librin e Muslimit, Ibn Majah, Sunenin e Abu Daudit, Sunenin e Tirmidhiut, e kështu me radhë, libra me mira haditheve, dhe kjo është në shërbim të gjithë muslimanve, se ai punon për ndihmën e tyre që t'u lehtëson fejnë Allahut Azza wa Jall, dhe pastaj e sheh sikur asgjë. Dhe në mesin, sidomos në këtë kohë, në kohën e fundit që ne e jetojmë, kemi ulemat mdhej, dietart mdhej, që për fat keq ndoshta shumë prej neve nuk i njohin, përveç atyre që janë në botën arabe, në mesin e atyre ulemave botërorë, me famë botërore, të klasit diturisë botërore, janë edhe tre ulema, janë edhe tre dietarë të njohur të mdhej në gjithë botën islame, të cilët janë shqiptarë. Subhanallah, në mesin e ulemave më të mdhej në botë, ne i kemi edhe tre ulema të cilët janë shqiptarë. Dhe ne në shumë raste nuk i njohim. A di pse nuk i njohim? Se neve ne i ka zavendësu ata emra dhe ata figura me njerëz tjerë të cilët nuk kanë lidhje me neve. Dhe shef filan rruga atje e merë një emër, dhe filan spitali e merë një emër, dhe filan aeroporti e merë një emër, ndërsa emrat atyre që ne duhet t'i dim, nuk i dim. Mesin e ulemave më të mëdhej në botë, që bota islame e nje, dhe ti nëse shkon në botën arabe, ki mundësi që t'ju thuj se une jam shqiptar, nëse nuk e din, ju tregon, a e njihni filan dietarin, po, i ati vendi, jam edhe une. Në mesin atyre prej nivelit më të lartë në botë prej dietarëve të shekullit është dietari i madh Muhammad Nasiruddin El Albani, njihet si Sheikh Albani, Sheikhu shqiptar, dietari shqiptar, i cili ka jetuar në kohën e fundit. Ka lindur në vitin 1914 dhe ka vdekur në vitin 1999. Tash para pak viteve, 1999, në këtë vit ka vdek Sheikh Albani rahimullah, i cili ka lind në Shkodër, në Shqipëri, që ne duhet ta kemi parasysh dhe t'i njohim ata që e meritojnë t'i njohim, nga sa ata i kanë shërby jo popullit shqiptar, i kanë shërby gjithë umetit mbar.
Sheikh Albani rahimullah, i cili prej i vogël u shpërngul baba e tij, nana e tij, familja e tij u shpërngulën prej shkodre në Damask. Dhe Sheikh Albani rahimullah si i vogël udhtoi për në Damask dhe jetoi në Damask dhe punoi me babën e tij duke ndreq orët. Orën ndreqës, sa haxhi, punoi me babën e tij derisa ju dashuru leximi, filloj që të lexon revista të ndryshme, libra të ndryshme, derisa u mahnit me një libër të madh, i cili kishte disa vëllime. E pastaj s'kish mundësi që të merr libra, s'kish mundësi që të blenë, shkaku i fukarallëkut, i merrte librat në librari dhe i shkrunte me dorën e tij, që pastaj ti ketë shtëpi dhe të lexon dhe të përfiton prej tyre. Deri sa ju dashuru atë shumë leximi dhe u bo prej njerëzve që qëndron mas shumëti në librarin e madhe në Damask, libraria dhahirie. Një librarie e cila kishte qindra e qindra libra të mdhaja, ku njerët hinin, lexonin edhe dilnin, mirë po Sheikh Albani si iri qëndron të me orë të tëra, deri sa filloj që qëndrimi ti i gjatë aty t'ju pengon edhe njerëzve që punojnë aty. Edhe punëtorëve t'ju pengon si hin ky edhe mos di me dal dhe ja bën një dhomë në veti special që t'lexon dhe t'meret me librat e ti. E pastaj pas një kohë ja mundsun që edhe natën nëse vjen Sheikh Albani rujtari i derës t'ja hap derën, let hin se ky jetën e ka në lexim dhe hinte dhe jeton të jeta e ti ishte mbi libra. Derisa u ankua nga smundje e syve, filloj që t'i ban problem leximi edhe në syt e ti dhe ja ndaloj mjeku që spaku deri 3 muaj mos ket lexim. Dhe i kaloj Sheikh Albani bani sabër një 2 javë, mirë po pas 2 javë e pa që smundet me bo sabër dhe urdhëroj një njeri që t'ja shkruan një libër që ta ket nesër gati, që kur t'i kalon të merr edhe të lexon. Dhe e mori njeri i caktuar që ta shkruan librin, mirë po në mes të librit mungonin disa fleta, mungon të një letër, një shkres e ati libri. Dhe filloj në atë librarit madhe ku kishte librat shumë, ta kërkon atë letra. Dhe duke e kërku atë letër, Sheikh Albani i lexoj 152 libra duke shfletu ku mos ka hi ajo letër në ndonjë libër tjetër dhe është ngatru me libra tjerë. Dhe nuk e gjeti atë. E pastaj kishte letrat ndryshme në për librari, filloj që ti lexon ata një nga një derisa tha duke e kërku një letër, kam gjetë ari dhe argjend në këtë librari. Jo ari që për neve ka vlerë, një ari tjetër që për Sheikh Albanin kishte vlerë. E pastaj leximi i madh i tij arriti në shkallën e diturisë madhe derisa pas një kohe e kërkuan në Arabinë Saudite që të shkon si profesor i Universitetit Islamik. Një hoxh shqiptar i cili do të punon profesor në Universitet Islamik në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shqiptar duhet ta kemi parasysh si dietar me famë botërore në botën islame. Punoi në te 2 apo 3 vite, u kthy në Damask e pastaj pas një kohe u shpërngul në Jordani ku punoi me hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam derisa librat e tij arritën në mbi 300 libra. Të shkruara sot në botën islame, ti i gjen librat e mëdhaja në përgjitha librarit islame, librat e Sheikh Albanit rahimullah. E pastaj në vitin 1999 erë momenti që ushtri në shtratin e ti nga një smundje dhe urdhëroi dhe la porosi që nëse vdes mos të avononi gjenazën time, mos t'i ban një nat apo dy net që deri të vinë familia, deri të vinë shoqëria, po të më varosni me një herë. Dhe vdit Sheikh Albani rahimullah dhe e varosën atë pas 3 orëve dhe pas 3 orëve numrun në faljen e namazit gjenazës ti mbi 5.000 gjemat. Mbi 5.000 gjemat i afalën namazin Sheikh Albani rahimullah, i cili vdit, mirë po dituria ti mbeti gjallë. Përveç Sheikh Albani rahimullah, një dietar tjetër i cili është gjithashtu prej dietarëve më të mëdhenj në botë dhe njihet emri i tij në botën islame,
është Abdul Qadir El Arnaut. Abdul Qadir Arnauti. Dhe nëse i dëgjon këta emra e sheh që ata kanë dashur që edhe bota ti një se janë shqiptar. I cili quhet Kadri, i cili është përngul nga vrella e Istogut, nga peja e Kosovës. Nga ky vend është përngul në Damask, baba i tij, nana e tij, familja e tij, dhe gjithashtu edhe ai ka filluar që të kërkon diturinë e fesë Allahut Azza wa Jall. Thot kam hi që të punoj gjithashtu me orë te një profesor, i cili ka qenë profesor në lëminë e fesë dhe ka punuar gjithashtu, i cili mban disa pyetje. Abdul Qadir si i vogël, thot a di me lexu Kur'an? Thot di elhamdulillah. E hap Kur'anin dhe e dëgjon leximin e tij dhe habitet. Çfarë leximi? Thot, a di gjuhën arabe, a di regullat? Thot, po, i aban disa pytje dhe e përgjigjen. Thot, është Ramazan, a e di kush e ka obligim Ramazanin dhe kush nuk e ka obligim Ramazan? Thot, dhe adash përgjigjen me dy reshta, përgjigjen e plot, dhe u mahnit me Abdul Qadirin dhe tha, ti pa tjetër duhet ecësh në rrugën e dituris, ti pa tjetër duhet mu bo dietar. Nga se shenjat e tua janë që ti duhet kërkosh dituri. Abdul Qadri mori mësim nga hoxhallarët e ndryshëm në ato vende dhe pastaj arriti që në Damask të hyp në hutbe dhe të mban ligjera. Thot baba i ti që ndron në xhami, Abdul Qadri, shqiptar, kar prej Kosove, me hyp në hutbe, me ju mbajt ligjerat arabve të ati vendi. Baba i ti thot filloj që të qanë me të madhe, i rjedhen lotët derisa pas hutbes i tha Abdul Qadirit, pas kësaj dite edhe me vdek mos e kam problem, edhe mos me jetu ma, u kri a kam rrit djali me ibn hutbe me ju mbajt ligjerat arabve muslimanve të ati vendi. Elhamdulillah, mirë po Abdul Qadir Arnauti që ndrej në për hutbet e gjamive të Damaskut me vite e vite dhe ju shërbej ati vendi dhe gjithë botës islame me diturin e ti. Në gjamin e ti në shumë raste prezenton të si gjemad edhe vetë Sheikh Albani Rahimullah, i cili i dëgjon të ligjeratat e ti dhe e falë të namazin pas namazit ti. Abdul Qadir Arnauti, i cili u bo shërbetor i muslimanve deri sa Sheikh Shuaib i thot, libraria e librave islame hapej në ora 8, mirë po zakonisht Abdul Qadri vinte ka ora 10. Por çfarë arsye, thot prej shtëpis ti deri në librari duke ardhë, e ndalni njerë duke i bo shumë pytje. Dhe a ishte shërbetor, ishte shërbetor, i cili i shërbej popullit për çdo brengë, për çdo problem, për çdo pytje, ishte në shërbim të popullit, në shërbim të talebeve, në shërbim të muslimanve, deri sa në vitin 2004. Lindi Abdul Qadir Arnauti në vitin 1928 dhe vdiq në vitin 2004, para pak viteve, dhe ja dorëzoj shpirtin Allahut Azza wa Jall duke lënë dituri të madhe për umetin dhe duke lënë mbi 50 libra që t'jenë në shërbim të sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe i treti i tyre, i cili ka jetu pak ma vonë edhe pse është në kohën e tyre, është Sheikh Shuaib Arnauti. Shuaib Arnauti, i cili gjithashtu lindi në vitin 1928, lindi nga një familje e cila ishte nga Shkodra, nga Shqipëria, dhe u shpërngul në Damask dhe punoj në librarin e Damaskut 22 vite. Dhe ishte gjithë punë e ti dhe derti i ti shërbimi i hadithit pejgamberit sallallahu aleyhi sallam. E pastaj u shpërngul në Jordani dhe jetoj në Jordani një kohë, në shumë raste në vizit në Shqipëri edhe në Kosovë për ligjerata popullit shqiptar, ndërsa në vitin 2016 i adorëzoj shpirtin Allahut Azza wa Jall. Pra tash, para pak viteve, a keni dëgju për vdekjen e këti dietari? Para 2-3 viteve ka vdek, a keni dëgju ajo? Nuk kemi dëgju. Për çfarë arsye? Nga se sot nuk ju jepet vlerë edhe rëndësi gjërave të mdhaja. Shuaib Arnauti, i cili la si trashigimi umetit islam hadithet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam deri në 300 vëllime. Subhanallah,
A keni dëgju për te? Nuk dëgjem, nga se neve nuk nalon serialet, nuk nalon filmat, nuk nalon humoret, nuk nalon gjëra tjera, dhe nuk na japim përparësi, dhe nuk e gjenti në ndonjë lajm, në ndonjë portal, mos flasim në ndonjë rrugë që të ketë emrin e dietarëve të mëdhej shqiptar, ndërsa dietarët janë sikur yjet që e ndriçojnë rrugën e muslimanëve dhe janë njerëz më të zgjedhur në mesin e gjithë ummetit. Allahu azza wa jall tha: "Yerfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Ata të cilët besojnë dhe ata që kanë dituri, Allahu azza wa jall i ngrit në mesin e gjithë njerëzve. Ata janë të ngritur në dunja, në gjithë botën islame, po është mirë edhe na si musliman ti njohim dhe ti dim dhe të përfitojmë prej diturisë tyre, dhe spaku të marrim sim prej sakrificës tyre, prej sabrit tyre.